të vrarët janë Jorgo Prifti është autori, ndërsa Emiliano Pino i plagosur dhe më pas ka ndruar jetë në spital. Një shtetas ende autori dyshuar i krimit, pasi ka qelluar 40 vjeçarin, dyshohet se është vetvrarë me armën e krimit, por megjithatë ne do të lidhemi me gazetaren tonë në Korçë, Sidorela Xhomaqi. Sidorela, përshëndetje. Ju përshëndes, në fakt një ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e sotme rreth orës 20:25, ku është lajmëruar edhe në sallën operative në policinë e Korçës se një shtetas ka qenë i vrarë dhe tjetri ka qenë në gjendje të rëndë. Në fakt menjëherë policia ka mbërritur në vend ngjarje ku autoambulanca ka marrë menjëherë personin e plagosur i cili ka qenë në gjendje të rëndë për ta transportuar drejt spitalit rajonal të qytetit të Korçës, por në pamundësi për ta shpëtuar. Bëhet fjalë për 40 vjeçarin Emiliano Pino, i cili ka gjetur vdekjen gjatë transportimit për në spitalin rajonal të qytetit të Korçës. Ndërsa, për sa i përket autorit, dyshohet se është pikërisht Jorgo Prifti, i cili në gjendje të rënduar psikologjike dyshohet se pasi ka qelluar mbi Emiliano Pinon të ketë qelluar në mbi veten e tij duke u vetvrar. Në fakt për sa i përket edhe motivit mbetet e paqartë nga ana e policisë, vjon hetimi ndërkohë që grupi hetimor është në vendin e ngjarjes për të vjuar hetimet po ashtu edhe për të siguruar të gjitha pamjet të cilat mund të jenë edhe rreth vendit të ngjarjes për të kuptuar më pas edhe dinamikën e kësaj ngjarje të rëndë. Dua ta përmbledh edhe një herë, në fakt Arben, bëhet fjalë për dy të vdekur, të cilët janë gjetur pikërisht në një nga lagjet e qytetit të Korçës. Bëhet fjalë për lagjen 18 pranë gjimnazit Traqi Shirinxhi, ku një person ka qenë i vdekur dhe tjetri ka qenë në gjendje mjaft të rëndë. Pastaj personi që gjendet i shtrirë është autori i krimit. Nga komunikimi që ne kemi pasur me policin, po ashtu edhe nga burimet, bëhet me dije se personi i cili ka gjetur vdekjen me njëherë në vëndin e njarës, është pikërisht autori Jorgo Prifti, i cili pasi ka qëlluar mbi 20 vjeçarin Emiliano Pino, me njëherë ka qëlluar dhe veten duke u vetvrar, ndërkohë që menjëherë nga ana e autoambulancës është marrë 40 vjeçari për të marrë edhe mjekimin pranë spitalit rajonal të qytetit të Korçës, po ka qenë e pamundur nga ana e mjekëve të cilët ka ndërhyrë po në pamundësi për t'i shpëtuar jetën. Unë e përmenda pak më herët se ende nuk dihet motivi që ka çuar edhe në konfliktin e dy personave, është duke u marrë të gjitha kamerat e sigurisë të cilat gjenden në zonë, po ashtu edhe personat të cilët mund të jenë dëshmimtar pikërisht mbrëmjen e sotme, të cilët kanë parë ngjarjen dhe për të deponuar më pas edhe në policinë e Korçës. Në momentin që flasim, vjen të jetë grupi hetimor i cili ka sekuestruar edhe armën e krimit, po ashtu edhe gëzhoja të cilat kanë qenë në vendin e ngjarjes, po ashtu edhe për të bërë edhe më pas edhe një përmbledhje se çfarë mund të ketë ndodhur pikërisht mbrëmjen e sotme. Ajo çka dihet është fakti se autori jo Jorgo Prifti, pasi ka qëlluar pikërisht 40 vjeçarin Emiliano Pino, ka qëlluar edhe mbi veten duke mbetur i vrarë në vend, ndërkohë që në gjendje të rëndë ka qenë Emiliano Pino, i cili edhe pse ka qenë një ndërhyrje e menjëhershme nga ana e mjekëve të spitalit rajonal të qytetit të Korçës, ai nuk ka mundur të mbijetoj duke ndruar jetë gjatë transportit për në spital. Si ka informacion? Do të kemi Po, ka informacione... Do të kemi një informacion më të hollësishëm. Jo, desha të pyet, ka informacione për dy personat, ka precedent penal? Deri në momentin që flasim, policia nuk ka dalë një konkluzion të tillë për sa i përket të dy personave, nëse kemi të bëjmë me persona me precedent penal apo kemi të bëjmë me persona të cilët mund të kenë pasur një konflikt të çastit i cili ka agravuar duke drejtuar armën një personi dhe më pas duke ia drejtuar edhe vetes. Në fakt të dy persona të cilët mund të jenë edhe një dëshmi për sa i përket ngjarjes
është e pamundur të japin një deponim të tillë pasi të dy kanë ndruar jetë, ndërkohë që do të jenë familjarët ata të cilët do të kontaktohen nga ana e policisë, po ashtu edhe dëshmimtar të zonës, të cilët mund të japin edhe një dëshmi për sa i përket ngjarjes. Unë e përmenda pak më herët, policia është në vend ngjarje duke vijuar edhe kontrollet pikërisht në zonë për të gjetur edhe kamerat e sigurisë për të lidhur edhe ngjarjen dhe çfarë ka ndodhur pikërisht me dy personat. Ne fillimisht e kishim të paqartë pasi personat ishin të plagosur me armë zjarri, edhe nga ana e policisë ishte e paqartë deri në momentin që kanë bëritur në vend ngjarje, kanë sekuestruar pikërisht armën e krimit dhe gëzhoja të cilat ndodheshin pikërisht pranë trupit të pajet të Jorgo Priftit, autori i cili është i dyshuar pikërisht natën e sotme, i cili goditi disa herë me plumba pikërisht Emiliano Pinon dhe më pas vrau dhe veten. Policia do të vijojë hetimet dhe besoj se edhe më vonë do të kemi edhe një motiv për sa i përket edhe ngjarjes së sotme. Duhet të theksojmë faktin se është mjaft ngjarje rënd të gjithë personat të cilët ndodhen në lagje, po ashtu edhe qytetarë të rastësishëm janë tronditur nga kjo ngjarje e rënd e cila ka ndodhur pikërisht në lagje. A ka patur rrezik në qytetin e Korçës? A ka patur rrezik nga të shtënat marrë për banorët, për qytetarët e tjerë që ndodheshin aty në atë zonë? Në fakt, me njëherë sa po morëm lajmërimin, kemi mbërritur në vendin e ngjarjes, kemi gjetur personat të shumë të cilët kanë qënë pikërisht pranë vendit e ngjarjes, duke parë po ashtu edhe të tronditur. Një pjesë e tyre nuk e dinin nëse kishim të bënim me personat të cilët ishin të lagjes apo edhe me personat të tjerë të qytetit të Korçës. Kanë qënë të tronditur, por nuk na kanë treguar nëse kemi të bëjmë me personat të cilët janë të lagjes 18 apo personat të cilët kanë kaluar pikërisht në këtë lagje, kanë pasur një konflikt dhe më pas ky konflikt ka agravuar deri në përdorimin e armës së zjarrit nga 40 vjeçari ku më pas ka gjetur vdekjen fillimisht ai vetë pasi ka qelluar mbi veten dhe pak minuta më vonë nga ana e mjekëve na arsyme dije se ka ndruar jetë edhe pikërisht edhe personi i cili dyshohet se është plagosur fillimisht dhe më pas ka ndruar jetë pikërisht në auto ambulancë duke u transportuar drejt spitalit rajonal të qytetit të Korçës. Ngelet e paqartë, unë e kam përmendur pak më herët, ngelet e paqartë motivi, çfarë ka ndodhur dhe pse pikërisht mbrëmjen e sotme në një rrugicë të qytetit të Korçës të jetë përdorur pikërisht arma e zjarrit kundrejt një personi dhe më pas duke qelluar veten. Do të jetë grupi hetimor i cili do të dalë në një përfundim, po ashtu do të kryhen hetime edhe nga ana e prokurorisë për sa i përket kësaj ngjarje. Është e vlefshme sigurisht nëse do të kemi edhe pamje sigurie, nëse do të shihet nëse personat kanë pasur një konflikt paraprakisht dhe më pas janë detyruar që njëri prej tyre të përdor armën e zjarrit. Por deri në momentin që flasim nga ana e policisë thjesht na vërtetohet fakti se pikërisht 40 vjet njëri prej personave i cili ka ngelur i vdekur në vend ka qenë autori pasi pranë tij janë gjetur gëzhojat po ashtu edhe arma e cila ka plagosur fillimisht Emiliano Pinon dhe më pas ka qelluar drejt vetes. Mirë, Sidorela, për informacionet të tjera do të lidhemi përsëri bashk pak më vonë. Falenderoj. Ndërkohë të nderuar të rishikues, një tjetër plagosje ka ndodhur